Fillojmë tani bisedat tona të përditshme, si gjithmonë në numrin ton të telefonit 0522 302 53, kemi mundësi të sjellim këtu realitetet qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe bashkim. Urdhroni, lutem, flisni. Flisni, lutem, jemi drejt për drejt me publikun. Flisni pra. Zotri, mos dëgjoni vetë në televizor, në qovë se do një të bëjmë i bisedë normale. Presim dikë tjetër atere, si gjithmonë në telefoni ynë, ata që marrin në telefon, duhet të komunikojnë me mua si me i telefon të zakonshëm, jo të presin të dëgjojnë zërat në televizion, sepse do të ngatrohen pas taj teknikisht. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes bashkë. Mirëmëngjes. Si u gëzit, mirë jeni? Mirë, urdhroni. Ju respektoj si gazetar. Urdhroni. Kam një zonjë në Cerriku. Nga Cerriku, urdhroni. Po, kam një problem me bashkinë në Cerrikut. Po, cili është problemi konkret? Shkoj të ankohem për një diçka në Cerrik, në mbyllën dyert. Pra nuk ju prejtë askush atje? Në mbyllën dyert, për arsye dhe asë njëherë nuk e kemi takuar kryetarin e Cerrikut. Po, shiko, po. Edhe në mbyllin dyret pa pikën e turpit. Kemi një problem atë te pallati. Po. Na është hapur kanalizimet e ujrave të zeza dhe na bëhet është bër problem shumë i madh. Ai na kanë lënë kanalizimet i kanë lënë gjithat qelbur aty, na qelbën gjithë pallatin, gjithë lagjen. Po nuk është organizuar bashkia atje që të ketë një sportel për pritjen e qytetarëve. M'fal pra të pyes. M'fal të pyes pastaj më përgjigj. M'fal pra zonj, o zonj. Ti u pyes deri në fund, nuk e thash deri në fund mendimin tim. A ka një sportel atje që pritën qytetarët? Ka, është një policë atje, vetë atje ke policë, i them, shu e kam hallin, dobi, dhe as kanë ardhur, as e kanë qa kokën të tash, vinë të shofin një. Pra dikush ju ka pritur atje, për nuk është ai personi që ju kërkoni, që t'ju presi, po. Unë ju falenderoj që sillni shqetësimin tuaj, sigurisht është një organizim jo i mirë nga ana e bashkisë siç e përshkruan qytetarja, që mungesa një sporteli ku qytetarët të depozitojnë problematikat e tyre dhe pastaj personat përgjegjës të japin përgjigje po në këto sportele. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Zoti bashkim? Urdhroni, lutem, flisni. Punë të mbarje. Faleminderit, urdhroni. Mirëmëngjes. Bashkim. Flisni. A mundem të flas pak për një problem, domethënë që sikur më rëndoni çik. Po pse ja, jeni vetë ju që përzgjidhni. Duke pasur parasysh se Amerika me dashin e saj thotë që popullin shqiptar e duhet shumë. Po mund duket që dënë gjysmën e popullit shqiptar. Sepse, gjysma e popullit shqiptar, që ka vujt gjithë jetën për Amerikën, siglën e saj, stemën e saj, të djathës, Amerika e përdhunosi, e shkatëroj, e katanosi, me doktor profesor Sali Berishën, aji që bëri ndërrimin e epokave në Shqipëri, aji që jashtroj Amerikës në të njëshin me burin e madhë shtetit Amerikan James Bakerit, tapetin nga Tirana deri në Rinas. Po, Sali Berisha mund t'ja kishtë shtru edhe gjithë paqësorin, dherke statuja lirisë Amerikës. Në vjeshtë shumë keqë, ndjej keqardhjen më të madhe që pop Amerika, shteti Amerikan i sotëm me blinkerin e dashit e përdhunosi na shkataroj ne demokratët që kalvari demokratëve tjeti mirë bashkim se si u shkataru si shokjata pronarve u bon dhe shokjata si shokjata e persekutuarve aleatët ta numër një që Sali Berisha bdiste për ato të burgosur politikë, bdiste. Edhe para Amerikën bdiste Sali Berisha. Me gjithatë, po të kemi parasysh dhe prononcimin e vetë Zotit Berisha, nuk duhet të kryojmë ndjesi anti-amerikane, apo jo? Unë po them që parë ndjenjë. Sigurisht, pra po. Sali Berisha oj Zotit vetë, sepse po. Është u dhegjës i matë.
Qartë, dhe mendimi juaj, por ndoshta nuk është mirë që të krijojnë këto ndjesi anti-amerikane. Jo, ne kemi vdekur për Amerikën me vite me radhë. Dhe çështja jonë kombëtare është ka qenë në fokus të stesim për Amerikën, si themi baba Amerika, baba është baba jonë Amerika. Po, unë ju falenderoj që sillni mendimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, ku brenda 2 minutave ju vetë përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, Bashkimi. Urdhroni, lutem, flisni. Jo, deshë të plasë pak për këto punë hipotekave, por na mëtë në këto hipoteka. Po, nga që qyteti flisni? Nga Tirana, nga Vora, po... Pra dhe në hipotekën e Tiranës, jo, deshë të dhjo që t'jemi konkret se ku keni gjedur një praktik që një ka shqetsuar. Jo, ka shqetso fakti, se po shkove këse këse eri këto të nëzirin loj pretek, të shërë për i dhe, unë e di që ju s'kini zgoni, po... Jo, në ngrim zërin bashkë me ju, për... Kurdo? E ne, aq bëjmë, ngrim zërin bashkë me ju. Po, shumë regull, po... Shumë, këto sekserat, në rjebi një këto sekserat, këto në ndjerë të lëlloj për njës një shderi, sa të shkoj shke sekseri. U shkoj shke sekseri, më thonaj për 5 dit e merë, po e merë me kostot lartë, po. Pa tjetër, që nuk e dite shi, po loj pengesës, loj ligjës nga mëtë mërështët, kër e merë sekserin dorë, për 5 dit të bimë dorë, më thonë. Po, unë ju falenderoj që sill një shqetsimin tuaj, sigurisht të presim lajme të mirë, dhe jo lajme të një organizimit të tillë dhe korruptiv në zyrat e hipotekës. Por si do qoftë, ne ngrimëzërim bashkë me ju dhe këtë shqetsim për hipotekën e Tiranës në të rast nga qytetari, do të përcjellim në drejtorinë e përgjithshme. Urdhroni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Mirëmëngjes. Një plaka jam. Urdhroni, zoti Plaka. Flisni. Pra që pa të gjikur, dhe të gjikur në zëvend presidenës o qatës. Po, kemi ko pa u dëgjuar, flisni. Turoj për emisionin një herë. Falimderit. Dhe gëzomi që je shnoshe mirë dhe një e shumë mëjtë pregatitur. Qëfar do të themi në emisionin sotë? Atëherë të themi të shka. Duke arritur një bashkëpunim me kujtajnë e bashkëpunim Tiranës. Po? Dhe du të kemi bashkëpunim gjithmonë. E kemi arritur disa gjera. Qëfar keni arritur? Lajmi mirë kësh, kërëzit dhe problemet. Kemi arritur parkingu në invalidve, qdo familjarë ka pun parkingu në për shtëpia. Kemi bo kërkesa tematikit, jënë të vatuar. Pa? Për parkinget, një. Për tabelet e sinjalistikës, dy. Edhe e treta është, që ne në për gjoj institucionet e ka filluar duke bu parkinge. Se kemi fillu takime dhe kemi pas bashkëpunime. Dhe kërkoj gjithmonë kemi bashkëpunim me bashkinë. Pra, ka funksionuar fryma e bashkëpunimit dhe ju doni që kjo frym të vazhdojë më tej, po? Akoma më tepër të arrim gjëna më të mira, më të bukura, si bashkia, si invalidët paraqitet ligjik. Ame, gjë e mirë kjo që bashkia ju është përgjigjur. Po, Zotë Erjan më ka takuar në zyrë, dhe disa gjëra i ka mbajtur. Nuk mund ta, asa sharmë ato që e ka bërë, nuk mund të ahëm që nuk e ka bërë. Po, sigurisht. Sepse disa rruga, disa ramba, unë kam bërë kërkesën, i kam bërë kërkesën ku ka pas probleme, po? Me firë me vullë qoqatës, dhe është realizuar. Të gjithë invalidët, parët e të blingjitë, nga pas nevojë për parking invalidës, dhe të tre blingjitës, i ka mu tabela në përshdo njësi bashkake, në përshdo familje, në përshdo rrugica. Dhe kjo është realizushme, nuk është i të shka që nuk është bërë, për kemi në zërin, dhe i nga kanë dëgjuar, dhe në përmjet të regullit kemi po kërkesën, në mena regullores, dhe nga ka gënë okej, nuk nga ka tje për njësa. Qartë? Kërkojnë tani një të shka. Qëfar kërkojnë i për njësa? Zyretës e qatës që kemi që të shemen tu në Leprak, dhe të ponë në Surrel, dhe të ponë në Repartushak Surrel. Sa më shpet që të dërhjet dhe të bëhë dhe kja punë. Pra, sa më shpet të sistemojnë në zyrat e reja në Surrel, është kërkesa që keni në e bashkistë. Po, tërpashtë të shakë, po, të fondët të talë në e bashkia dhe të bëhë bashkia. Qartë, unë ju falenderoj që s'il një shqecime të tue, më vjen mirë që keni gjithur frymën e bashkëpunimit me bashkinë e Tiranës për zgjidhjen e mjaft problemeve për të cilat keni ngritur zërin dhe këtu në emisionin tonë. Urdhroni. Mirëmëngjes. Po flasë për hipotekën e Buqizës, po? Jam të qunë të ri dhe unë kam një përkur me djallin
vetëm për një parcelë toke për të bërë një rish freskim, certifikatë dhe për ndarje, jo për shitje. Po. Ata nuk pranojnë asnjë lloj prokurorësi legjë, thotë bie çuni familjarisht. Por çu nuk jeton këtu kaloni për ku janë në shmerë me këtë punë. Mm-hmm. Regjistrojmë toka 3% as këtë jo. Ose ku vetë tani këta njerëz ose janë pa hap ose duhen të shfet. Prandaj bëj thirrje që ta ngjeni këtë problem. Po si procedurë me prokur ata e bëjnë apo e bën notari? Jo, e bëj unë, kam prokur për djalin që të bëj. Po pra po atje bëhet apo tek notari? Si është i procedurë, se nuk e di. Po kur dhe jo të bëhet një hipotekë më pas kë notari për të bën ndarje. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju shqetësimin tuaj, sigurisht raporti i qytetarëve me hipotekat nuk po përmirësohet, që nuk po përmirësohet. Urdhroni. Mirëmëngjes bashkë. Mirëmëngjes. Dakor, sa flasim. Urdhroni ju lutem. Kemi një problem me këto dërsëbimet e të ndjekurve. Po. Tashi ndjerin emrat që nuk u janë fare këtu në Shqipëri. Ne kemi dosje të rregullta dhe kur vajta njërë në Tiranë, unë më thanë që jej 326 në rallën, pritë të rallën. E po në 2021 sa, në marë sa do të vijë ralla. Nuk ka ka dalë emri asë në gazetë, asë gjikundi, e marim telefonin, mbyllin telefonin. Ke një problem që ti freqë ata atje, atë drejtoreshën, thoi, oj zoni, si dhe do betë o zotërisë, dhe këta të përndjekurit, thoi. Si e shërallë e punës këtë? Përpëse, nga që nuk janë në Shqipëri, ju me ndoni që duhet të vjenë pas rallë? Po të shi ata nuk i... Kam përshtypjen që rallë vjenë si pas disa kritereve të tjera, jo... Po kritere, po këshu janë të shqipëri, dërgojnë kasetarë, ose thire vejta të atyte edhe... Që të nësqarëj cilët janë kriteret, po. Unë ju falenderoj dhe juve që kërkoni sqarimet tuaj e këtu në emisionin tonë të përbashkët, emisioni problematikave të jetës qytetare. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Ju lutem, zoti bashkim. Po? Ju kam marrë dhe disa herë të tjera. Për çfarë? Kur shtohet zoti Erion Veliaj. Për çfarë keni fjalën? Alo? Po, flisni. Ju më zgjoni vetëm televizorin në qoftë se doni të bëjmë bisedë normale. Një pyetje. Po? Çdo bëhet me ne që të marim bonus qiraje? Cilët ju, konkretisht? Po, më falë. Konkretisht, dhe, unë marrë një bonus qiraje, kam 2 vjetë. Po. Tani ne, a do srehojmë ndo njerë, a do marim shpi? Po, kam përshtypje që shpi meret kër më përfundojnë ndërtesat, apo jo? Po nuk e di pra, e jemi në plane për të marrë? Po ku e di unë ku jeni qa lagje që të thejnë dhe ati konkretisht që t'ja marim dhe përgjigjen konkrete? Po, edhe ju kam thonë... Ku banoni, zonjë? Ka që niftuar aty? Zonjë, ku banoni, qa kategorie ka dëmtimin shpia juaj? Na thoni pa kolësilet konkrete? Jo, nuk jam me këshu që më kanë marrë shpinë. Si kanë marrë shpinë? Me një BKM atëre na morën shpinë, në zonjë. Te shpite pranarve? Po. Edhe jeni akome me bonus qeraje? Po, tani çdo bëhet për neve. Po, atëre u tha që u futën në dy skema, në skemat e të pastreve dhe në skemat e kredive të buta. Po, nuk keni futur në asnjë prej tyre? Nuk i përmbushnim ato. Nuk përmbushni kriteret. Programin e tyre. Pra vazhdoni me bono, me bono, po shtëpi kur do merret. Po, pra prandaj na sqaroni se vetëni kur të vi aty. Po sigurisht po që ta pyesim duhet jemi edhe ne konkret kur të sjellim problemin këtu. Unë në fillim bilës kujtova se ju flisni të shtëpite dëmtuara nga tërmeti për ata që banojnë në bonuse. Urdhroni. Mirëmëngjes, bashkë. Mirëmëngjes. Unë jam një banus këtu në Tiranë. Po. Edhe kam probleme me hipotekën. Kam 6 vjet që kam derth pagesën e tokës, të gjitha janë në fjalë, kam marrë lejen e legalizimit. Po. Edhe nuk t'japin çift dizatë. A ka dalë VKM-ja e zonës? Po nuk t'japin asnjë lloj shpjegimi vete, morë këtu ka disa më këtu e më në... Qëfar ju thonë atje kur shkon jo? Asi gje pritët të dë dalë. Pra s'ka dalë, mëse duket vendimin kështë ministrë për zonë në kadastrale të uenë. Edhe po, e dyta, po? E kemi një problem tjetër, jemi të dëmtuar nga tërmeti. Po. Ashu. E kam me rekonstruksion shpinë. Po.
Tani po bëj një muaj që kam bërë atë kapa, me fjallin zhinër, bërë atë projektin e rekonstruksionit, morja i 1.500.000 lek, tani po bërë një muaj e ca, nuk del asë lejë ndërtimi, asë një lojgjeje, vetën komunë, thot, komuna këtu me fjallin një si e bashkja ka thonë nuk dim gja, në Tiran nuk e ke prasysh janë ata sportelet, pa ata bën kërkesën sot e mas një muaj të apin për gjithë. Qartë, pra jeni në pritje që një ditë më parë të filloj puna atje. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju shqetësimin tuaj konkret këtu dhe sensibilizoni për të lëvizur punët për para. Urdhroni. 24? Mirëmëngjes, urdhroni. Mirëmëngjes. 24? Po flisni ju lutem. Me bashkimin dhe... Bashkë po flasim, zonjë, urdhroni. Faleminderit. Me hipotekën e kam problemin. Nga çfarë qyteti? Në Tiranë jam. Pra mjaft probleme me hipotekën e Tiranës, po vinë në mëngjesin e sotëm me zëra qytetarë. Urdhroni. Kam një përshmjeve certifikata për një dhomë që kam bërë një shtetë. Po? Lejen e legalizimit, i kam pagua të gjithë ato, dhe nuk me jepe tasi përgjigje pëse s'me jepe certifikata së prontësisë. E dhomës, se një dhomë shtetë kam bërë. Qartë. Shtetë palati. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju shqetësimin tuaj, pra si që shikoni hipotekat kalon prapë shumë probleme pas zgjidhur dhe mbi të gjitha nuk japin edhe sqarimet e duhura qytetarëve se përse vonohen këto praktika të tyre. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. 24. Po, jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Nga Vlora jam. Po, urdhroni, lutem, flisni. Kam problem me hipotekën, të lutem. Prap hipoteka e Vlorës së radhe, po. Kam bërë kontrat, prishkisha një palë shpi, po? Një prisha, ja dash po? Një firme. Po. Me firmën kam bërë kontrat që shpenzimet për hipotekimin do i paguaj firma. Po. E kam me kontrat me të shkruar të noteri, tashti, në 2021, firma më thot do paguash dividend. Unë janë pensionistet ke qenë. Nuk më delë pensioni për të ngrënë. Qupa kam, qupa janë të martuara në përshpirat e tyre. Tashi, dividendin e merë shteti, apo e merë vajza e ndërtusit, se këtë punë ma bënë vajza e ndërtusit, që është avukate në qytetin e Vlorës, në gjukat. Të lutem më ndihmoni se unë s'ka mas këmbë që të bresh me makinë. Të lutem. Tani ne mund të komunikojmë në më pas emisionit për me emrin konkret që të ndiqin të gazetarët të ndjekin çështjen ose mund ta thoni edhe tani se për në çfarë zone bëhet fjalë. Në lagjen Partizani Liliana Muhameti dhe dokumentat nga hipoteka i ka të requr vajza e ndërtusit, tuk i ka maras ndërtusit paktën. Me qëfar kompanije ndërtimi e keni bërë shtëpin? Ha? Me qëfar kompanije ndërtimi e keni bërë shtëpin? Me një... Ka një emër apo është tjeshtë ndërtusit? Një ministari. Qartë, dhe... Problemi ju është konkret, sigurisht, sqarime do t'i marim në zyret e hipotekës. Urdhroni. Mëngjes. Mirëmëngjes. Kam folur dhe disa herë të tjera për problemet me juve. Po? Po, duhet të them se me qenë se dëgjova të para kësaj zonjës që foli. Po? Duhet hipoteka dhe ish komunat që janë sot administrata, ajo... Njësit administrative, po. E, i kam të gjitha faja, për arsye, unë flasë për familjen time. Po, flisni. Unë i kam bërë shpit që në kone e në verit. Po. Jam në planimetri. Dhe kur vjen fundi që vete kërkoj të drejtat e mija në... Po? Komun, ata thonë ikë se e ke në firë. E ke në bashkinë e madhe, atë rëson, po. Nga Levani jam, nga fjetë. E, dhe ju thonë ikni se e keni në bashkinë e madhe, po. Kur vete thonë nuk e, unë kam bërë disa kërkesa për të bërë shpit dhe tokat, kur vete atje më thonë ikë se zonjë nuk ke asë një kërkes këtu. Unë kërkes, përgjigjet i kam, së më kam syrë, po letrat i kam që i kam bërë. Dhe si do dhe i halion, na kanë coptuar fëmijë, na kanë coptuar shpit, na i kanë marë. Ikë se i ka për tjetri, dhe nuk na duhet gjepra të tjetri, vetëm si e si neve të pagojmë lekë.
Unë nuk kam përse të paguaj lek. Unë jam në planimetri, jam në qendër, jam në mes të njerëzve. Të tjerët i kanë bërë, mua nuk më bërë. Përse, kush i ka bërë këto? Kam qenë me vjerën. Aman, edhe qëse e shbërë në ngabim, letë na i thonë, letë vindë na i bëjnë. Po na kanë qëptuar shpinor, e qështë kjo këshu? E dua një ndimën tuaj. E që në komunë, komunë e Levani. Fjeri, kadastra, qëmëtej? Prefektura, të gjitha, ku janë? Përsëri problemi i kadastrës, problemi i ipotekave, si shtonë qytetarët, probleme të pasgjidhura, probleme të papërgjigje. Urdroni. Po, përshëndetje. Përshëndetje, urdroni, lutem. Po, djova një zotëri atje që ankohesh për pëndjekuj, po, me hake ka, ky zotëni. Po, urdroni. Pesh herë për zvarritet ky proces, te e ti të zjatu. Po, një dosje e ka fatin për 25 ditë të shqyrtohet, e? Të kaloj në pages. Atje janë disa koordinatorë që punojnë në Ministrinë e Drejtësisë që me shletimin e dosjeve dhe gjithashtu dhe në Ministrinë e Financës. Me gjithate, kjo kategori akoma nuk me zgjidhje këto e 30 vjetë. Për këta ne kemi, do mbajmë kuvendin barë kontarë me gjithë të spektrë dhe do shikojmë pozicionin në këti spektri në raport me politikën. Se shpeshe abuzohet me këtë kategori. Gjithashtu dhe shoqata pronarëve. Akoma nuk del në një version, akoma nuk del në një objektiv. Zoti Tanush Kafo dhe Zoti Mërshit Vërë. Du që këto problematika vlejnë për të diskutua për më kërën me kërku kërin në një departamentit përfaqëm. Jo institute paralele që derim sot nuk kanë dhënë asë një lojë rezultati. Asë instituti zbarën e të krimet komunizim, asë instituti rehabilitimit i Bilal Kollët. Esh! Ndërko që pritet një faturë financiare, ka një plan objektiv për këte kategori. Për sigurisht. Nuk ka asë një lojë rezultati. Unë ju falenderoj dhe ju veqës. Dhe ju shqetsimin tuaj, janë problematika të rëndësishme, këto që vinë me zërin e qytetarëve. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes, Zoti Bashkim. Mirë mëngjes dhe njerë. Urime për emisionin. Faleminderit, urdroni. Desha të komunikoj në lidhje me këto, sepse po dhe fundit po flitet për doset nga Amerika për persona që jenë nga... Po, sot ishi disa tituj. Presim doset e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot krevoj SPAC-ut, strukturës posaçme antikorupcion. Urdroni. Mendoj që jashtë vetëm sa për shohu. Po? Jashtë vetëm sa për shohu, sepse doset këtu ka gjenë prokurorët e gjykatës shqiptare japin informacione shteteve të huja se ata nuk kanë se si të marrin informacione. Ju doli të thoni që edhe në Amerikë informacionet nga Shqipëria kanë shkuar, këtu kanë që fillimisht. Pa tjetë, normal. Qartë. Pra mendoni që do tjetë një show? Show, pa tjetë, show. U kryuo se leja, pastroj parat e disa personave. Po unë ju falenderoj dhe juve që sillni mendimin tuaj ashtu siç e keni në emisionin tonë të hapur për të gjithë. Urdroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Unë desha të them edhe për këtë që thotë ky zotëria që spaku kështu. Këto janë jo show, po super show të tëra. Pse e gjykoni kështu? Gjë me ju. Disa herë ju kam marrë telefon për një që kanë zënë vëndin tretuarin, në kanë zënë rrugën së kemi ku kalënë. Që e parë i bamit restoran të i peshkës Alteo. Po, sigurisht, është i problem që kanë ardhur njerë atje më duket, apo jo? Nuk kanë ardhur. Njëherë kanë ardhur. Gjërë, bashkim, të vijë që i kanë shkull pëmën, shofi pëmën që e kanë shkull. Qartë. Nuk kanë ardhur. Atëre e keni me bashkin, me policin bashkjake të Tiranës, apo jo, që nuk vjen atje. Shfrytëzojmë dhe 2 minutat e fundit që kemi për ditën e sotme. Urdroni. Alo. Urdroni, ju lutem. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Bashkimi? Mirëmëngjes.
Mirëmëngjes. Urdhroni. Nga Vlora flasim. Nga Vlora. Po. Nga Vlora. Po. Jemi një familje që kemi një pronë të kthyer nga komisioni pronave. Po. E kemi të hipotekuar në hipotekë në Vlorës. Po. Por nuk na jepet certifikat pronësie ose vërtetim pronësie se është pa menaxhuar ajo, vërtetim pronësie. Mhm. Na thot ai drejtori që e keni fotokopje dokumentin zotërin. Mm-hmm. Më në fund, mas shumë përpjekjeve gjetëm originalin. Ta. Dhe i vemi këti zotëris. Zotë i vërë originalin. Kemi originalin, që sa jetë vërtetin pronësie? Jo, po duhet veni në agjensin qëndrore të stimit pronave. Ta. Që duhet mu agjensia qëndrore, kur unë e kam këtu. Dokumentin original të fsheur nga juve. Mirë pra mirë, për si procedur është organizuar në mënyrë të tillë, nëse kuptoj unë që duhet shkoni në agjensin e trajtimit pronave. A keni vajtur atje? Urdhëro? A keni vajtur të agjensia trajtimit pronave? Kemi vajtur të agjensia trajtimit pronave, pa u gjetur dokumenti originale dhe ajo në ato që e keni fotokopje. Po pra tani që e keni gjetur, arri shkuat atje, shkuat për së dyti? Jemi drejtuar, presim përgjigje. A, shumë mirë, atëre atje do të meni dhe përgjigje në besoj. Urdhëroni? Urdhëroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Jemi në minutën e fundit e koha kalon. Me gjitha të ngelën dhe pak sekonda dhe nuk e besoj se ne mund të përfundojmë një bisedë të plotë, kështu që përfundojmë këtu bisedat e ditës së sotme, ftoj Regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.